Pse? Pse, po, po që kena murë qafë ne. Lakmia për me mbri, e, e kena shumë problem me xhelozu pozitivisht, se xhelozia është shumë normale në çdo në çdo aspekt. Bravo. Ama e kena problem me xhelozu dikën, që ça boni ai, të bëj pak ma shumë se ai, po pa e dëmtu be tjetrin, apo kupton? Shumë e vërtetë. Mos me e dëmtu tjetrin, se që kena kalon neve mrapa. Një dhomë shpi, vetur 30.000 euro, po kupton? Po dhe tash në Po, po, shumë e realitet. vërtetë, Po, Na shumë e vërtetë. jetojmë për nam, Po, po, fatkeqësisht. Na jetojmë për nam. Secili ka punët e veta në shtëpia të veta. Po na ma kemi qef me na po një iPhone 17 Pro Max, me na po një, një material, një objekt, një diçka që Bravo, bravo. që blehet. Po, jemi Se sa- materialista se- pak si Se shumë. sa me, me kriju karrierë. Që kjo problemi të na, tu mundu me bo pare shpejt, që ato pare që i bëjmë i harxhojmë shpejt. Se me njerë fillon me milshu ato mm -hmm. fluturake, po, edhe ja nisin ment me të fluturun të na anët, e blen një kerr shtrejt, e blen një kësi, edhe në fund rrin në balkon aty, po. qa me bu, i marrën cigaret, që se Për s'un mu i për blen. shembull, ti e përmende e përmende kredinë. Ë për shumë shumë kush kredis ndoshta ja ka po edhe hajrin edhe ka ditë me me zhvillu naj biznes ose me bo diçka të cilën tani e ka kompenzu çat Kredia veç nuk mirret me hangër me pi. Këtu është problemi. Mu, mu që ka bën Kredinë e shumë merr me investu. përshtypje e, që e kom vrejt që e bëhet kogja si shpesh te na është me marr kredi për me bo darsëm. Ku, ose me shku n'deti. Ose me shku n'deti, po. Po, ose me shku Mu më së pështeri me Amo- folë për amo dasmë. për me Të bo bëj muzikë darsëm. në dasmë, në qofë, merr me bo në punë sa palide. Jo, amo ideja Unë kisha lënë pa është ideja punë. është domethënë një çift. Pas ngumu. Po punë jo punë. Ideja është një çift që E që vërteta. domethënë sapo janë martuar.